Why not? Oh! Haydi. Po, edhe po. Pa u lartë. Prit Vibaci dhe hiq mikrofonin. Vibaci se po merr vesh aty, a mund t'i fusim durët kështu? Është logjike apo? Sa do të mos prek nui. Dhe se mos t'ikën. Pa, pa. Filoj gongu. Po si fu kamë dur. Prit. Së shaj që letë, a? Kalonu. Ja, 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 një nga një. Një nga një. E gla nesër delë qani. E gla për leqe e gla, jo këti nga malizi, për leqe. Drejt. Kushe? Po jo, se një përqinje vogë në një përra. Ska që kushdo që bjen vetëm një përqinje. Kjo është të bëjmë qef në ore, se Osiris bje nga jo. Si ka më cima, si ka më cika i orë me i bërë më një hecë. Si me bërë? Egla, për leqe, drejt, për leqe. Mbaj për leqe, egla, për leqe. Shëtëvarë më shumë një. Për e të të nga malizi. Iq komët, nga për para. Edhe jebi me durë. Për leqe. O, qëka për të apë. Me tru. Ajo është levizja të burë. Metru! Po t'i ktheu në barkë, futu në barkë, o e kja. Nuk të ndo të do bjene. Po nuk bjene, po t'zit njërë në kohë mjerë dhe njërë në kohë mjerë. O e kja, për leqe, moj drejt, për leqe, zëmra, për leqe. Doli brindisë. Doli ma në cilë. Au! Qa e du po, moj njëri? O e kja, qa po bënë, do bishë. Po i kthe i kohë, kjo e kja. Kjo e do bjene, do pëtë kohë në atje. Kujdes! Opa! Zire kokën anë e që të balansoj! Kokën tënde, kokën tënde këshu andej! Ti po këthesh ma të sikera gabim! E, kamën tjetër, e glasi që ke atë tjetërën, bravo, kujdes! Abash, opa, bravo! Shtriu! Kani shtriu! Shtriu pak, shtriu pak! Abash! Mos ik jam! Bravo! Okej, okej! Aty! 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 Tani u hapje. Edhe pamja është më interesant. Aty! Na rrugë shmjelë më, kërë është kja? Flamingos! Jo, përse të rrugë për e eqë. Flamingos! Lejtë zë duhet të tani vetë! Jo të se më zvrije të bërë. Mirë kujtë se të o, do pje e smaj. E përra! Bravo. Jo pëse, vetim në ujë, moj. Oja, jeb dhe, jeb do të mjelë më zdeta. Jeb i mjelë. Ani që hapa u rrugë, dini së të bërë. E, di qo, që i ka të mira këso flamingot. Dini jo. Prit, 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 prit,
Vieni microfono. Ma sono un video a cui io ti avevo fatto un video. Io Flamingo. Andy! Squim Andy! Alright!